Po jam unë në televizion. Në televizioni nuk ka fillu si një punë për mu. Në fillim ka qenë vetëm pasion. Pasion të cilin e kam dashuru rrugës. Dhe tash është profesion për mu. Por ka qenë një prej pasionive cili ka zgjatë shumë. Më ka motivu, më ka ndru jetën. Kam ndru gjithçka në vetën teme duke e bo këtë punë. Puna si producent dhe si staf teknik është puna ma e dashur për mu që kam bo në herë. Ako ma vazhdojnë tjetë me intensitetin e njëjtë, pasionit? Po, nuk, këtë pytje më ka imba shpesh, nuk naljet sepse unë e kam zhvillu edhe sa e që ta zhvillojsh edhe ti investojsh gjana të reja, aja nuk naljet. Na kemi shumë pasione gjatë jetës, shumë. Po disa i zhvillojmë, disa i lajmë me flejtë. Kjo është një prej pasioneve më të mëdha të mia, megjithëse kur kam qenë fëmi, nuk kam pas pasion si dikush që thotën kur kam qenë vogël, kam andru kështu ose kam andru ashtu. Jo, unë nuk e kam pas pasion. Gjatë rrugës është ndërtu edhe e kam zhvillu. Okej, okay, na vjen mirë. Faleminderit shumë që e ndave me ne. Çfarë është kjo? Kjo është një hartë natale. Komandant, shikoj se që kjo është interesant. Harta natale është pozita e yjeve edhe planeteve në atë moment kur se cili për njëve kemi lind, prej pikpamjes së tokës, prej vendit ku na kemi lind, që i bjen. Në atë moment kur kemi lind, me bami ngritë sytë për pjetë, edhe mi boj fotografi, aty janë disa yje dhe disa planeta, një pozicion të caktuar, të cilën astrologjia e interpreton, ose e spjegon, ose e nanimon me kuptu cilë është rruga jonë, cilë është fati, jo fati, po cilë është detyra jonë për me bo këtu në këtë tokë që kemi ardhë tash. Pra ndaj nuk beson në rastësi, sepse këtu kemi linë dhe që këtu i kemi të gjitha. njerëzit e paragjykojnë astrologjinë, unë e kuptoj që është pseudoshkenca, e duhet me mjetë pseudoshkencë. Unë në pandemi, derisa kushtrimi ka këqyrë lajme, unë e kom lexu edhe kom mësu, jam marrë shumë me këtë studim. Kënë ndryshim në personalitetin tem ka ndodhë mas humgjes babit. Babin e kom pas njonin prej njerëzve të cilët mu më ka njoftë mas miri, edhe kom menu që e kom një shpirt binak temin. Kure kom humba te, kom fillu me kuptu se ku gjinë detaj edhe pse në ka nda, pse duhet gjithësi mund da, që ka duhet me fitu unë ose me mësu piksaj që nuk është ajma. Rrugë cila me më ka qu për një lullje, e cila ka fol me munat kohë, që më ka falaj, më ka qu të astrologia, e flas punën e lulles pak ma vonë. Në ka qutë astrologia, njerëzën nuk i kam shpik konstilacionet. Ato janë të gjitha konstilacionet, e gjitha shejave që ju i përfaqësoni. Ata janë atë. Edhe planetat, na nuk i kemi shpik. Ata janë atë. Edhe nëse thojmë që druni është këto për me në dhonë oksigen, djeli është për me në rëdhonë rrezet e djelit edhe me në ngrohë, atër mos më thoni që rasisht është Jupiteri atje ku ashtë. Nuk ka rasësi. Jupiteri është atë sepse na jep neve një energji. Edhe na jemi prej beng-bengu të kënej, e thashtë edhe njerë maheret, të kryum nga copësat e universit. Edhe na jemi pjesë e universit. Okay. Tjetëri pasioni jemi janë lullet. Lullet, jo vetëm lullet, natyra në përgjithsi, edhe yjet, edhe natyra, edhe hana, edhe djeli, edhe uji, gjithçka është pjesë e jona. Ne e pim ujin për çdo ditë. Trupi jonë është 80% ujë. Hana ndikon në batica dhe zbatica. Pse nuk ndikon në trupin tonë atëherë? Kur mundet një oqean mi lëviz 1.5 metra, pse nuk e lëviz trupin tonë? Pse nuk e lëviz vullnetin tonë brenda neve? Ne e dim që djeli e krijon këtë fotosintezin edhe e krijon këtë bukuri që na mundëra mi pa me sy. Po na e kemi hup kontaktin me natyren. Na si njerës, duke u marë mas pares, mas punës, mas gjithë shkafi që na rrethon, e kemi hup kontaktin me natyren. Prindrit tone ka në këqyrë hanën për mi bo korjet, mbjeljet.
gjysha tonë gjithsesi. Po na kemi harru këtë zanat. Edhe për që ata po në ndodhë, kjo që po në ndodhë, jemi bu si robota, edhe i kena krytë në telefona, se s'po mjelim lule. Ndërko, atë shpjegoj, këto lule janë... Të gjitha prej balkonit tem, balkonin e kësaj, do më thënë vetë... E kam një banesë 100 meter katëror në Prishtinë, në të cilën i kam afërsisht 100 kofa lule. Kush kujdeset për të u? Une, personalisht. Që... Duna me kyti qka se përmendet, qka ma jere, po nuk e kom me cinizëm. Thar me fol me lullë. Duna e kom do gjusë i fjallë, i kom do lullë në borë. Ju folit gjithë ditën, veçkojnë, në më thonë, nuk funksionon e punë. Ose, unë e se di. Apo në aspekon pa këtë punë që për me kom të paqarë, dhe kësha pas qef me një pëjtë. Nëse... Ka qenë ajo e një thonje e psikologve, nëse ti po ju vlet lulleve është normal, nëse ato po të volin ty, rrezik është. Ta shpja spjegoj, afërsisht, nëse ti ke lind 3 kg, ke lind 3 kg e gjys, afërsisht, trupin tënë e ke rritë që tonë tokë, edhe i ke bo afërsisht 100 kg. Ta shqa ta 100 kg, qka janë? Janë lulle, janë ujë, janë gjithë shka që ka vjenë për i toke. Edhe përqatojnë atë lidhën, edhe me bimët, edhe me ujin, edhe me ajrin, edhe me gjithë shka është pjesë e jona. Ne e na pjesë e kësaj bote. Babi jem, kur ka ndru jetë, më ka lanë një hibiskus. Një lule nuk është këtu momentalisht, kam harru mi qitë, po është një hibiskus që më ka falaj. Shumë vjetë, dirsa ka qena i gjallë, aja lule mu më ka lingu, nuk dojke mu me u rikuperu. Masi që ka shkuaj, unë kam pas kësi me dyshje me veti pëse ka ndodhë, që ka probleme me jetën, për diqmërin. Ka qenë muj dhe tor hibiskus i qelën vetëm verës. Edhe jetën vetëm një dit lullja. Kur kam shku, ka qenë 10 orë. Unë kam pas një problem për të cilin s'kam muj të natën me flejtë të e lypë zgjidhjen. Edhe kam pru një vendim, diku ka mëngjesi. Kur jam qu në mëngjes, e kam pas që hibiskus i kishte qilë në mes 10 orë. Edhe ajo për mu ka qenë përgjegje për i babi tem, edhe unë kam vazhdu asaj rrugë, edhe sot jam këto ku jam. Shtu flikët me. Do me tonë, njëra si ka folë, jo me fjallë, po për mes sajtë pazakonshës. Kur e donë dikon, që ka bonë kushtrim? Po. Folë. Edhe këta kur i donë, po. Po, shumë. Komandant? Këta dojnë dashurin. Ke folë me lulla në herë? Po, kom folë, kërëm ka hynë e thajrë. Falem gjerit shumë, Antigona. Do me fanë, unë jam i befasum, edhe akoma jem të folë vetë me vete, se ma ka shiku që të hartën natale. Shkoni të Antigona e shini si ja u shikon hartën natale. Tërë, atëm duhet me besu veç fatit. Veç fatit? Jo, kjo është kunder fatit, është e kunder. Nuk është vetëm fatit, na vetëm duhena me kuptu për çka e në të marum edhe për çka si e në të marum. Me një hartë natale, na kuptojmë për çka e në të marum, edhe për çka nuk mujmë me bo. Jemi qenet limitume, asë nuk shofim çka shi, çka ka, asë nuk njim çka mundet një qenë me një, ose një tjetër qenje e gjallë, po ajo zdo me thonë... Që nuk eksistojnë tjerë. Që nuk eksistojnë. Oke, falim derit shumë.